Skandal në faqen zyrtare të presidencës greke. Himara, për të cilën shteti Helen nuk e ka fshehur interesin e saj, konsiderohet si pjesë e Vorjo e Pirit. Ky është njoftimi i faqes zyrtare të presidencës së Republikës së Greqisë për dekorimin e Hermioni Bringu nga presidenti Papulias, ku shkruhet e bardha mbi të zezë se vendbanimi i saj është quajtur Himara e Vorjo e Pirit. Ky fakt ka vënë në lëvizje shtetin shqiptar që nuk ka kursyer keqardhjen e thellë për atë çfarë konstatohet. Pa kënaqësia, i është shprehur ambasadorit grek në Tiranë nga sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Punëve të Jashtme, Kiriako Qirko, i cili ka kërkuar heqjen e menjëhershme të këtij përcaktimi nga faqja e internetit të presidencës së Republikës së Greqisë. Ky term nuk është koncept politiko-administrativ në Republikën e Shqipërisë, ndërkohë që përdoret rëndom nga qarqe antishqiptare, të cilët në kuadër të pretendimeve territoriale identifikojnë me këtë term Shqipërinë e Jugut, këmbëkul Ministria e Jashtme e Shqipërisë. Ambasadori grek u shpreh në këtë takim se do të informojë më njëherë autoritetet e presidencës greke për të bërë korrigjimin përkatës. Në fakt, takimin me ministrin e jashtëm e kërkoi vetë ambasadori grek në Tiranë, Rokanas, pasi shteti grek i mjaftoi vetëm hedhja e disa gurve ndaj automjeteve të shtetasve Helen, për të nisur një notë proteste tiranës zyrtare. Qirko dënoi këtë incident dhe i bëri të ditur ambasadorit Rokanas reagimin e shpejtë dhe efikas të policisë së shtetit, e cila vuri para ligjit personat përgjegjës.